Fakulteti i Teknologjisë së Informacionit në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës, duke filluar nga ky vit akademik, do të ofrojë për të gjithë studentët e interesuar mundësinë për të ndjekur studimet në master profesional multimedia dhe televizion digital. Ky master është produkt i implementimit të suksesshëm të projektit DIM-TV, i cili ka si qëllim hapjen e masterit profesional në UAMD në Shqipëri dhe module kursesh në fushën e multimedias dhe televizionit digital në universitete të tjera të Shqipërisë. Por çfarë mundësish të jep kjo degë masteri? Studentët do të kenë mundësi që të profilizohen në një prej tre drejtimeve: përpunim imazhi, animim 3D dhe produksion e postproduksion. Profili përpunim imazhi, i cili sot është trend në botë për shkak të aplikimeve të shumta ku gjen zbatim, do t'i ofrojë studentëve shkëmbime studentore semestrale drejt Universitetit të Tartus në Estoni. Profilet e tjera, animim 3D dhe produksion e postproduksion, do t'i specializojnë studentët në teknikat më të avancuara dhe gjithashtu do t'i përshtaten sfidave dhe kërkesave të tregut. Një studio televizive me laborator cilësor dhe me infrastrukturën më moderne në këtë fushë do të ndërtohet në fakultet për të mbështetur dhe ndihmuar studentët në këtë program studimi, që një urinë më të fundit teorike ta shoqërojnë me praktikën e duhur.